edhe me shumë pjesë marrës me shumë mysafir. Mirë Flor, a por a dëgjonë një herë? Po. Ti i ke nejt vitit gozë. Po, a grënta herë të pëzë. Orës 7, ke nejt në hje. Vetë vita ka sa pollet. A, okej, që nga dikush tjetër. Okej, po po. Po. Agrane përmendët edhe jo që njës festivali i animacionit Anibar dhe sigurisht do të flasim shumë rreth programit të këti festivali i cili jep edhe një gjalleri krejt tjetër edhe komunës edhe sigurisht edhe për të gjithë ata vizitorët të cilët vinë dhe e shohin gjithë atë program që është përgatitur sigurisht për një kohë të gjatë për këto ditë që të tërheqin sa më shumë vizitorë. Mirëmëngjes Vita. Mirëmëngjes, mirë se na ardhët në Pej. Mirë se ju gjatëm në qytetin e bukur të Pejës. Undalem tek kjo pjesa I Love Peja, sepse edhe motoja e këti edicioni është dashni. E vërtet, me shumë dashni, si vjetë po e nisim festivalin. Po mendoj krejt temat e kalumet, gjithashtu e në kondë gjitha dedikume të dashni, se kam përfshi edhe dashnin, edhe e në kondë dedikume për njerëzit. Mirë po si vjetë kemi vendosë shtu për ta mënë me bo vetëm dashni, e po mdoket që kjo është edhe ajo që kana kanë bo shumë atletë dhe organizimin e festivalit si vjetë, për shkak se kam mbizotru vetëm atmosfera e dashnis, mes neve, mes qytetit, dhe mes gjithë komunitetit që e përkrahin Anibarin. Vita sonte pritet të nisë edicioni i 14 i këti festivali dhe sigurisht është edhe një program shumë i pasuruar. Të shpalosim paka shumë dështa edhe për shikuesit se qëpar dëshohen për gjatë kësa jave të këti festivali? Po, do me thonë pas 9 muajve përgatitje duke fillu prej mujit shtator të vitit kalum, me kurimin e gjithë programit në me komponentet të ndryshme duke përfshi panele diskutimi, prezentime, punëtorit animacionit e pastoj edhe me elementin më të rëndësishëm që është kurimi i 9 kategorive të filmave të animuar. Ma në fund gjithë shka përfillon me marë shpirt edhe duke fillu prej nesër vetëm kemi me anis me i shfaq edhe me ishti në zbatim krejt këtë punë. Do me thonë duke fillu prej orës 10 mëngjesit, ku në kinema një Jusuf Gërvala, për gjithë ditë kemi me i prit audiencat të reja, mi po programe të kuru me posaqërisht për ta, e pastaj duke vazhdu me programe të filmave të metrajët të gjatë, të cilat gjithashtu do të mbahen në kinema një Jusuf Gërvala, e për të vazhdu me filmat të drejtave të njëriut, filmat ndërkomtar, filmat të studentve, video animacione muzikore dhe programe speciale. Do me thonë gjithashtu, filmat do të shfaqen në dy kinemat e hapura në parkun Karagasht, do me thonë në parkun e qytetit, në kinema Liqenin dhe në kinema Kubat. Për derisa në galerinë e arteve në Pej, do të shfaqen animacione virtuale, ku audienca do të ketë mundësin me shku edhe me pa dhe me përjetu se qysh është me hy në komplet një botë 360 shkallëshe të animacionet. Sigurisht e përmendete edhe filmat ka pasër, numër të matët e interesuarve që të jenë pjesë e këti festivali dhe sa filma, ndështë ajo është bërë për zgjedhja kështu në total që të paraqiten që të shfaqen gjatë këti festivali? Do me thonë procesi i shpërndarjes thirjes zgjat për afërsisht 5 muaj, edhe gjatë këti procesi ne fokusohemi që me i kontaktu gjithë animatorët, në fakt sa ma shumë që mundem i animatorë në përbot, që ju kishë interesu me apliku në festival, e që kësaj radhe ka pas ma shumë aplikime se sa gjdo radhë tjetër. Do me thoni, kemi pas 1509 aplikime, e që ma ndej bja një proces alo ma e fështirë ku duhet me i shiku gjithë filmat për me i selektu vetëm një numër qënsh. Do me thoni, kemi arrit me i selektu 160 filma, që është gjithashtu ma pak si viteve të kalume, përshkak se jemi fokusu vetëm në filmat që janë përne me shumë kualitative dhe që ishin mikprit prej audiencës lokale po edhe në tërkomtare. Janë me karakter garus? Po, do me thonë për 9 kategorive kemi me i pas 7 gara, për cilat kemi 4 juri, që këto juri janë shumica ndërkomtar, përveç juris garis të rinjve, të cilët janë gjithë animator të rinjë Kosovar, e që shumica për tëne ka ndalë për Akademisë Animacionit Anibar, edhe ta është vetëm përkëqyrën se qysh me shtu i për para karjerën e tërë, edhe për këtë arsye dhe kemi duash me ajap mundësin, për me e pasi qysh është me vlerësu filma
në gorë dhe pastaj pjesë cilës gorë me e zgjidh fitusin e filmave. Po, vita sa po e vreni ndoshta nga viti vet në vet tash është edicioni 14 që ky festival po zgjerohet edhe më shumë dhe interesimi nuk po flasim tashmë për filmat vendorë, mirë po e përmendet që drejsa ka edhe pjesëmarrëse dhe interesimi i filmave ndërkombëtar është i lartë, sa po shkon të zgjerohet nga viti në vet nga edicione në edicion. Definitivisht është tepër e kënaqshme. Është edhe ajo pjesa që të motivon hala më shumë për me punu edhe vetëm me vazhdu me bo edicionin. Edhe komentet janë gjithmonë të mira, po mendoj në momentin që vetëm i përgjedhin filmat e shohim se sa të gëzuar janë faktikisht animatorët në përbot për me u përgjedh në festivalin Anibar. E që edhe zakonisht qojnë kësi komente që po, miqtë e mi që kanë qenë vjetë, më kanë tregu, jam shumë i lumtur që tash unë po arri me marë pjesë. Do me thonë në një forma për një qeter, lajmi se festivali Anibar është duke organizu në qytetin e Pejës, në Kosovë, edhe që është një ndër të paktët festivalit të animacionit të këti niveli në region, vetëm është të marë masa të shumë gjera në përbotë. Feedback i mirë dhe thët nga gjitha ta pjesëmarrës dhe nga gjitha ta vizitore, përmendet dhe thët që përveç këtyre filmave garuse, gjatë këtyre ditëve, do të ketë edhe punëtëri, do të ketë edhe pjesa tjetër argëtuese që ndoshta edhe më shumë t'i bëjmë thirrje dhe gjitha ta që e shohin edhe emisionin që të vinë dhe ta vizitojnë këtë festival. Definitivisht, po mendoj programi i festivalit është tepër i dendur me aktivitete, është i kurum në atë formë që gjatë një dite që vjen në qytetin e Pejës me pas gjatë se cilës orë, se që ka me bo dhe me vizitur një vend qytetit, një lokacion, për të njëtë në kohë dhe me pas diçka të re dhe mu informu për industrinë e animacionit, edhe që në fund ditës, kur gjithë këtë këtë përfunduar, gjithë një mbledhimi bashkë për të festuar pak, për suksesin e ditës, edhe normal për me kriju sa ma shumë rjetëzim të animatorve, ma animatorë të ri të tjerë, po edhe me audiencen, e që kjo ndodhë në festat e mbrëmjes apo që shqyrtirim në after parties, cilët do t'ja fillojnë ata e sëndme, do të vazhdojnë diri me natën e 23 muzikore, e se cilës mbrëmje është shumë e larmishme, në atë formë që asë njëri nuk ndihet që nuk për i përshtatit këti zhanëri, përshka këse ka një natë jetër të cilis zhanër mund të kënjë u përshtatë. Lirish mund të theme atërë se Peja gjatë për një jo kapë do të shëndrojë në një qendër botërore dhe animacionit. E vërtet, edhe ne më nëzi po prejtë. Faleminderit shumë për gjitha këto informacione dhe urej që gjatë kësaj jave të shkon një javë sigurisht e mbarë, të ketë sa më shumë vizitor që të shtrinin ndoshta ata të jetizimin sa më gjerë edhe jashtë vendit, të ketë suksese sa më shumë këtë festivali përmendë dhe thotë që nga vitin e vetë pozgjerohet. Faleminderit shumë juve e na inkurajojmë gjithë me bëj një vizitë Pejës ose gjatë festivalit ose pak të një ditë të festivalit se për ne më është një mundësi që nuk duhet humbur. Faleminderit Vita shumë. Faleminderit juve. Atëherë, kështu mësuat më shumë edhe për festivalin e animacionit Anibar, ku bisedua me gjithësisht edhe me Vita Kasapollin, koordinatore e programet të festivalit. Do të ketë shumë filma, do të ketë shumë aktivitete, do të jetë një festival shumë atraktiv. Kështu që juve ju mbetet vetëm të vini që përgjatë këtyre ditve, përgjatë këtyre netve, të vini të shijoni gjithë gjithë të përgatitur nga programi i këti festivali. Po, Flor. Faleminderit shumë dhe ke qenë këtu një bletë punëtore sot Florë, prej mëngjesit kur i ke nisë këtu në Prishtinë me Pejën, interviste me kryetarin edhe tash për Aniparin. E dhe qëndrojmë ende në Pejë, ende kemi atë punën e bletës punëtore të vazhdojmë gjatë ditës. A, po, bleta s'nalet. Gjithmonë shfrytëzohet tereni, a? Po, mirë. E di që kemi nëjë sillë dhe nëjë reportaj interesant, kronik interesante nga Pejë. Mirë Florë, faleminderit shumë.